Misiunile Romandie në bashkëzëdimin me Kryeministri Mario Draghi do tjetë njoja e pensioneve të tyre. Është një proces që ne e kemi filluar prej kohësh. Është një proces tetë i vështirë. Ne kemi bërë një sër marveshjesh njohje e pensioneve me një sër shtetesh, qka ka nisur në fakt si proces me qeverin ton, pasi në këtë fush gjetëm realisht një tokë të shkret, por dy janë marveshjet më të vështira për shkak të masës qytetarëve shqiptar që jetojnë në Itali dhe në Greqi, marveshjet pikërisht me Greqin dhe me Italin.